Prokuroria për krimet e rënda zgjeron hetimet për personat e tjerë të përfshirë në grupin e Emiliano Shullasit pas dëshmisë dhënë nga Ylvi Beqaj në gjykat. ABC News ka mësuar se hetimet ka nisur ndaj personave, emrat e të cilëve ka përmendur Beqaj gjatë dëshmisë së tij, seancën e sigurimit të provës. Hetimet, thon burimet, ka nisur për Ervis Martinajn, i cili edhe pse në kërkim nga policia pas një dënimi me 3 vite burg, dyshohet se i ka bërë presion Beqajt për të tërhequr dëshminë ndaj Shullasit. Sipas të biznesmenit Ylvi Beqaj, gjatë një takimi, Martina i ka kërkuar të tërheqë dëshminë ndaj Shullasit kundrejt shpërblimit, fillimisht 1 milion euro kesh dhe 30% të pronës së marrë nga Emiliano Shullasi dhe më pas edhe 6 milion të tjerë, duke ia bler ish hotel Volgën. Pas refuzimit të ofertës, Beqaj ka pretenduar se është kërcënuar nga Martina i që tashmë po hetohet nga prokuroria për krimet e rënda. Në hetim mësohet se janë edhe disa tregtar, emrat e të cilëve nuk bëhen publike, por që kanë dalë në disa media, duke akuzuar Ylvi Beqajn, personin e mbrojtur nga drejtësia, se i ka para borxh. Tregtarët sipas së biznesmenit Beqaj i kanë detyruar të dalin publikisht për të akuzuar atë, pretendime të cilat po verifikohen nga prokuroria e krimeve të rënda. Nga ana tjetër, avokatët e Emiliano Shullasit edhe të akuzuarve si pjesëtar të bandës së tij të kontaktuar nga ABC News kanë thënë se pretendimet e Ylvi Beqajt nuk janë të vërteta. Ata kanë thënë se do të ballafaqohen në seancë gjyqësore me dëshmitarin e mbrojtjes me pretendimet e tij, ballafaqim që pritet të ndodhë gjatë ditës së hënë, kur edhe është parashikuar vazhdimi i seancës së sigurimit të provës nga gjykata e krimeve të rënda. Në seancë pritet të paraqiten këtë radhë edhe të dyshuarit dhe avokatut të mbrojtës, pasi në seancën e kaluar me avokat kryesisht, gjykata ka vazhduar procesin duke administruar si provë dëshminë e biznesmenit Beqaj, tashmë me cilësinë e bashkëpunëtorit të drejtësisë.